San, s'kom lidhje me këto. Është humor, humor, humor shumë. Është pemë, kikirikat. Jo. Është humor, humor, humor shumë. Çfarë të qeshuri? Jena te Kosova Infos edhe pyetja jonë sot është kjo. baba i gat, nana e rrumullakt, djali zeshkan. Edhe han qa djalin. Nanën E han? Po, nanën mundesh me, e, me bo t'langshme. Po tani më i pak. Akullore, a? Jo. E mjell farë. E langshme, baba i gat. Nana mundet me bo e langshme. Nana rrumullak. Jo, e rrumullak edhe as rrumullak i të madh. Fistanin e ka me, me fleta Djali verdha. zeshkan. Djali zeshkan ma, veç si qymyri. Djalin e hanë se ka plot fëmijë ajo gruaja. Deri 4000 fëmijë ban. Yes, s'po më kap. 4800 fëmijë ma së shumti që ka bo. Ma së pakti i ka bo 100. Nër 100 kur s'ka ndodhë. Banane, jo, se s'është e zezë. Jo banania, jo, edhe kush a? Luldile. Luldile. Stupci, baba. E, t'rujt zoti, atër disponibi. Po se e gjeta, vele, me qu dhe në fund. E, që vali me rasi pjesëmarrje. Api Kosova Infos edhe pyetja jonë e sotit është kjo. A baba, ngoj me vëmendje, se jena në rangun e pyetjeve serioze. Ti ta et. Okej. Baba i gat, Po. nana e rrumullak, me fistan me fleta të verdha, fëmijët zeshkana. Mas pakti e, i ban 150 fëmijë. Edhe fëmijët i han, nanën mundesh me bo t'langshme. Ja, Allah. Nanën e ban ujë. Uj? Po. Ku? Ja. Jo ujë, po është si ujë ajo. Si uj? Ti ndërshme. Ja, Allah. Sorry. Ta e ti ki pyetje të rënda. Hajde, menu pak, menu, veç a më ngoj mirë. Baba i gat, nana e rrumullakt, djali zeshkan. Baba e ka, no no. Djali jo kitë zeshkan, amo zeshkan si qymyri kësi, si zeshkan i ran. E han ti? Ja, Bostonja. Djalin, jo, Ah, jo, jo, jo. Bostoni i kuq mrena. Ja po atë zeza. Tash po atë zeza. Jo, po ti atë, s'më pa, ti ato veç ato të zeza ti han, ato fëmijët. Jo, Allah s'po di. Menu e pak. Se ka piç. Luldili, oj zemër. Kush? Luldili. Ah, Luldili. Atë ka shku menja. Çfarë do mërë? Ta zemër. Tash. Përshëndetje. Përshëndetje. Jena pi Kosova Infos edhe pyetja jonë e sotit është kjo. Kush mundet më kanë? Baba i gat, shumë i gat, nana e rrumullakt, fëmijët zeshkana. Edhe mas pakti i ban 100 fëmijë. Deri 4500. Shkon, edhe nanën, nana e ka fistanin uh, me fleta të verdha. Ngjyrë të verdhë, pe din? Kështu si fleta fleta. Ajo është shumë e mirë, e ka fistan rrumullak, rreth se ajo rrumullak është. Edhe po kush më Pema? A? Pema me rronjë. Jo, pema, si pema, edhe ajo mjelët farë, rritet, po kush o? Nanën mundesh me ba edhe të langshme. Fëmijët i han. Fëmijët i han ka një ka një. Që po tani më i pak, sidomos kur shkon në teatr ose në park, kitë fëmijët i hajnë që ashtu. Do të thonë, të mëdhejt i hajnë që ato fëmijë. Pak e vështirë. Kush më të më kanë menu e pak edhe po ta tregojna përgjigjen. Në teatr i hanë? Po në teatr, na për parqe, në shpi, ku të vinë musafir, sidomos me qaj shka, shkoj fëmijët. Është pemë? O, Kikirikat? Jo. Edhe ato që jetë me kikirika. Dhe zeshkan, ato s'janë, ato janë të zeza, bashkë katran. Farat, po është lule dielli. A, lule dielli. Se mundesh me bo t'langshme nanën, thash fistanin me ato fletat, është lule Po, po, dielli. po, po. Mundesh me bo t'langshme e ka. ban vaj. He, T'rujt Zoti, faleminderit edhe shumë, juve, kalofshi kalofshi mirë. edhe ju. Jena pi Kosova Infos edhe pyetja është kjo. Baba i gat. Nana është e rrumullakt, fëmijët janë zeshkana. Se zezak s'guxojna me thonë, po janë zeshkana, janë shumë të zi. A janë zezak apo janë zeshkon? Janë zeshk, zezak, po s'po guxojna me thonë për shkak se Unë e kesh të të dhonë përgjigjen, po tash më qite te zezakat nuk t'jap përgjigje, s'kam koment. E kush ke vetë menu? Që unë ta tregoj përgjigjen, po kush menu vete? Nanën mundesh me përdor edhe me bo t'langshme, e përdor çdo shtëpi, pa qatë nanë, s'mundet mu ba. Landa e parë kryesore për këtë botën është qaja. A landa e para e dihet, aty s'ka koment. Për çdo familje, s'mundesh me hangër kurgjo pa qato. Pa qato s'ka kurgjo. Nana e ka fistanin e verdh me do fleta. Unë u përshëndes, vazhdoni A di kush është? Tom. Lule dielli. Përshëndetje. Ç'ke, përshëndetje ju. Uh, pyetja jonë e sotit është kjo. Baba i gat, nana e rrumullakt, djali e, zezak. I ka mas pak të i ban 120 fëmijë. Okej. Come on, çfarë pyetje kjo? A thove pak ma interesant. Come on man. Prodhohet, o prodhu në Kosovë, po nuk prodhohet ma. Fare e mjell, edhe rritet. Mujna me qujt, uh, është thelbi kryesor për familjet tona. Këto e quajnë, Shqipëri e quajnë baba i gjatë, nana e rrumbullakt, djali zeshkan. Sam, s'kom lidhje me këtë punë. Është humor, humor, humor shumë. Çfarë të qeshuri? Jo, s'o humor. Është landa e parë për familjet tona. Nana shtridhet edhe bëhet e langshme. Po, po. qumështja? Jo. Po. Baba i gatë është një trup, mjellët farë. Jo pas mjellët farë, po mje, atë Misra? mjellët, jo. Është si mistri po ndryshe. I ka të fëmijët e rrumullak. Lule dielli, a? Bravo, lule dielli. Lule bravo. dielli. Ajde po që Lule dielli. Lule dielli. Ajde po që e qëllove. Shumë lehtë. Rast, rast dhe tre herë. Pa i bjerë para, ose është e logjikshme pa e fitu. Atë herën e parë, dytë, e treta e E vërteta. vërteta. Çka shkoi menja? Ha? Çka shkoi menja? Mendja më shkoi çfarë prodhimi është ai, cili është aq e vlefshëm. Po. Edhe është vaji. Edhe më që- interesoi pse në diçka të tillë mos më njoft na. Okej, faleminderit që ishe pjesë e jona t'rujt Zoti. Respekt për juve. Faleminderit shumë. Jeni të mrekullueshëm. Faleminderit shumë. Kalofshi mirë. Gjithashtu. Përshëndetje. Jena pi Kosova Infos edhe pyetja jone përshëndetje. Edhe pyetja jone sotit është kjo. A baba i gat, mush me gjetë, do me thonë, baba i Okej. gat, nana e rrumullakt, uh, fëmijët zeshkana ose zezak. A është produkt që hahet, Uh, është pihet? produkt, po edhe ki në çdo shtëpi e ki. Uh, fëmijët i ha sa katër llosh. Ti bile i ki marak fëmijët e vet. Ka shkon ti i ha qato fëmijët. Nana e ka fistanin. Lule dielli? Oh! Vërtet? Bravo! Wow! Të ndryshe e kam favorite lule diellin. është- Okej, e disha që i han, uh, kështu ma morë menja, Po, kështu që... një lule dielli. Po, bravo. Uh, sot nuk kena lojë shpërblyse, po e kena veç pyetjen, kështu që uh, edhe pse s'ke fitu, faleminderit që je ndalu edhe faleminderit që e ke qëllu. Je personi i parë që e ke qëllu uh, Oh, pa u menu. faleminderit, faleminderit shumë. Kish mi pas sot na lojë shpërblyse, e para e kishe fitu. Oh, Ta zemrën faleminderit. je shumë e mirë. Faleminderit, miru pafshim, kaloni mirë, Faleminderit. faleminderit juve.